Dhe ju do e pranoni dënimin e ti, apo keni një plan B? Plani B është, shiko, këta, plani B është që neve të ankohemi në gjykatat europiane, ku përgjithsisht kushdo që është ankuar ndaj padrejtësive në këto vitet e fundit, ka marrë të drejtë, sepse këto janë lajfitje juridike dhe lënje nervash më sakë, sepse me juridikcioni nuk kanë, me jurisprudenca s'kanë të bëjnë fare. Kështu që këta po na zvarisin këtu në Shqipëri që të fitojnë sa më tepër kohë. Nuk e kuptojnë që duke na mbajtur gjatë po shtojnë zëmërimin e Imariotëve dhe çado të kenë këta në mendje dhe sado herë të vinë të provojnë të kenë zgjedhjen e Imar, do kenë të njëjtin rezultat. Imara është përsëritje, është recidive në lirinë dhe në demokracinë dhe në aspiratat vetvendosëse të saj. Kështu që e kanë të kotë këtë gjë. Pra ju po thoni që gjithë po përsekutohet është zoti Beleri. Patjetër. Ju po thoni që gjithë ky proces i padrejtë sipas jush ndaj zotit Beleri ka rritur pa kënaqësitë ndaj qeverisë në Imar dhe sot keni më tetë për mbështetje se sa më parë? Po, duhet të më kuptoni drejt, nuk është problem mbështetjes apo matje forcash. Është problem i një padrejtësie të madhe që i është bërë një populli të tërë dhe jo pse vendosën vetë, po është një padrejtësi sepse po të kishin atë që ata zgjodhën vetë në bashki, do apeshin letrat e vjedhjes së pronave dhe të titujve të pronësisë të Imariotëve. Ky është gjithë kyçi, nuk është problemi se është do vej Fredi Beleri në zyrë të bashkisë apo jo. I vetmi problem është që mos të apen petët e një byreku të kalbur dhe të vjedhur të Imariotëve që janë pronat. Po të veni të apni letrat, do gjeni toka si Olta Gjashkës si i frynë me maja. Keni një Imar të tërë që nuk ka tituj pronësie për shtëpitë e vetë dhe keni rilindas nga Tirana që vinë, bëjnë investitor strategjik dhe u del çuditërisht prona ndetë.